ka një informalitet të frikshëm në treg. Patjetër vjen edhe me rritjen e sasisë së numrave. Është shtohen numrat të tërë thonë atje klasi peshku po e hapim ne diçka ose nuk po hapin asgjë, po në fakt po provojmë të bëjmë të marrim lekë këtu duke bërë guidën, duke bërë shoferin, duke bërë kamarierin, duke bërë çdo gjë informale. Nuk ka nuk është dhe nuk është problemi vetëm që nuk paguajnë taksat. Por këta njerëz janë të pakualifikuar, ne nuk dimë se ku përfundon shërbimi i tyre, çfarë dëmi bën. Të gjithë bizneset vuajnë, bizneset e rregulla vuajnë për të marrë fatura dhe u rritet bara fiskale duke mos pasur fatura për shërbimet që ofrojnë. E gjitha kjo pastaj kanë del jashtë kontrolli sepse mund të krijojnë incidentet, miksohet shumë produkti, ti smer vesh çka ka çfarë ofron Gjirokastra në ndryshim me bllokun e Tiranës. Në kanart komente para pak ditësh ku kërciste diskua në 12 të natës në qafën e pazarit. Tash i qofse do i miksojmë gjërat kaq shumë dhe do të themi të gjithë, është që plasi peshku. Në pazarit s'ka këmbë njeriu, se nuk jeton njeri, se është e pajetueshme. Nuk e di a mund të ndër video ta habitën këtu se si del. Por ja ta mbaroj.